Izolimi ka vënë në vështirësi jo pak sektorin e bujqësisë në vend. Dhe për të folur mbi këtë situatë, do të kemi në komunikim të drejtë për drejtë në këto momente ministrin e bujqësisë dhe zhvillimit rural Bledi Çuçi. Zoti ministër, përshëndetje dhe faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje. Në kushtet e karantinës, ministër, a vijon aktiviteti bujqësor në vend? Aktiviteti bujqësor në vend nuk është ndërprerë asnjë sekond gjatë gjithë kohës së karantinës. Dhe do korrigjoja pak atë përcaktim që bëhet pak më parë për ka sjell probleme jo pak, unë do thoja që janë pak problemet që ka sjell në sektorin e bujqësisë, sepse ashtu siç ne morëm masa për gjithë zinxhirin ushqimor që mos ndërpritej puna në asnjë sekond gjatë kësaj situate me masa ekstreme të kufizimit fizik. Edhe sektori bujqësisë në asnjë ditë nuk e ka ndërprerë punën dhe kemi marrë masa që qoftë për prodhimin dhe qoftë për çështjet logjistike, pra për transportin e produkteve nga fusha në treg apo nga pikat e grumbullimit për eksport, ti garantojmë ato si në një situatë normale. Dhe besoj se kjo gjë është arritur. Nuk ka pasur, ka pasur probleme të vogla, të shkëputura, sigurisht jemi marrë çdo ditë me këto për të zgjidhur së bashku me policinë, me gjithë strukturat që ne kemi në terren, por në përgjithësi në sistem i gjithë sektori ka funksionuar normalisht. Një lajm i mirë ky. Vitin e kaluar, ndërkohë Shqipëria ka parë një tkurrje të fortë të eksporteve. Këtë vit në fakt pati një rritje të lehtë. Si e parashikoni ju gjendjen në kushtet e kësaj pandemie? Tani një korrigjim prap, nëse i referoni 2019-s, të paktën për pjesët e produkteve bujqësore, pra për sektorin që humbuloi, eksportet kanë pasur rritje. Ka pasur rritje. Po, ministër. Në 2019-ën. Po. A, ju referoni vitin e kaluar për 2018-ën? Ju referuam 2018-s dhe pastaj ju thashë që 2019-ën ka një rritje të lehtë. Thash vitin e se ka se kemi filluar historinë edhe në 2020-ën, prandaj po them. Okej, atëherë dakord. Vërtet është ajo, domun kemi pasur rritje në 2019-ën, por për fat mirë kemi rritje edhe në 2020-ën. Unë kam marrë të dhënat e fundit nga doganat për 3 mujorin, dhe 3 mujori i pari 2020-s rezulton që të kemi një rritje prej 6% me 3 mujorin e parë të 2019-s. Ndërkohë, lajmi tjetër i mirë është që për muajin mars, ku ka qenë edhe kufizimi më i madh dhe periudha e kufizimit fizik të masave të marra për parandalimin e COVID-19-s, ka rezultuar me një rritje prej 18.9% të eksporteve të produkteve bujqësore fruta perimeve, këtu flas për fruta perimet, në krahasuar me 2019-ën. Pra, përse i përket eksporteve, prapë jemi në një trend rritës. Ndërkohë me importet çfarë ndodh? Disa vende fqinje, zoti ministër, dhe auto europiane gjithashtu kanë bllokuar eksportin e disa produkteve. Nëse kjo situatë pandemie do zgjas, ai ka Shqipëria kapacitetet e saj për të mos hasur vështirësi me furnizime ushqimore të paktën për qytetarët? Ju kujtoj këtu që Serbia ka mbyllur eksportet për prodhimet e brendshme, nga ku ne marrim edhe grurin. Nuk e di se saktë është pjesa e Serbisë, sepse po lexoja që me heqjen e taksës 100% nga Kosova për produktet serbe, rezultoi që me një herë që ditën e parë të kishin një fluks shumë të madh të kamionave që vinin nga Serbia drejt Kosovës me madhe. Gjithsesi, pavarësisht nga kjo, pa diskutim që ka vende që kanë marrë një masë të tillë, prandaj ne ashtu si kundër në këtë situatë kemi qenë në pararoj të marrëve të masa për t'i dalë përpara çdo të keqe. Dhe për pjesën e krijimit të stokut të ushqimit, ne kemi nxjerr akte përkatëse për të detyruar kompanitë e mëdha, magazinat ushqimore që të kenë një stok prej 3 mujor të produkteve që ata importojnë edhe që janë shumë të domosdoshëm për tregun shqiptar, duke i garantuar atyre dhe në një të ardhme, nëse ato nuk do shiten, për të marrë riskun përsipër, për ta marrë riskun përsipër vetë qeveria. Pra e kemi marrë masat prej kohësh, prej disa javësh,
për këtë ditë që ju po thoni që mund të ndodhë, dhe mund të ndodhë. Deri tani nuk ka ndodhur, deri tani funksionon normal për gjithë pjesën e shportës, edhe për gjithë ushqimet, gjithë zinxhirin ushqimor, qoftë për prodhimin brenda, qoftë për ato që ne importojmë nga vendet e tjera. Deri tani kemi pasur një situatë normale, por thash ne kemi marrë masat duke i detyruar këto kompani të shumicës që të krijojnë stoqet përkatëse për të përballuar një situatë tre mujore mbyllje totale. Një lajm i mirë për sa i takon të gjithë prodhuesve të paktën atyre të bukës, dhe nga ana tjetër qytetarët mund marrin një garanci që nuk do ketë rritje të çmimeve dhe apo aq më tepër mungesë të këtyre produkteve. Dua të rikthehemi edhe një moment të shkurtër tek pjesa e eksporteve. Ju thatë që kemi pasur një rritje në këtë 3 mujor të 2020-s, por ndërkohë kemi mbyllur kufit totalisht për personat edhe të gjithë shtetasit tan madje që duan edhe të riadhësohen. Çfarë mund themi për eksportet? A do kemi në konsiderat ndoshta mbylljen e eksporteve të prodhimeve tona? Jo, deri tani, unë dëgjoj duhet të bëj dakord, unë flas për sektorin tim, unë flas për produktet bujqësore. Përkundrazi, ne nuk duhet të mbyllim, ne duhet të krijojmë korridore të gjelbërta për këto produkte, sepse siç e dim, ne jemi një vend i vogël dhe kurse si ne nuk mund kemi një zhvillim që ndryshon të bujqësisë, të sektorit bujqësisë, edhe një rritje të prodhimit bujqësor, po nuk patëm tregje për te Shqipërisë. Shqipëria është shumë e vogël për të krijuar atë ekonominë e shkallës për të përballuar një bujqësi të suksesshme. Kështu që dhe këtë gjë po e bëjmë, kryesisht me produktet bujqësore, me frutat perimet jemi pararoj, dhe besoj se ne në, për këtë kategori produktesh, jo vetëm që nuk do të ndërpresim, por do bëjmë shmos që mos të cënohet në asnjë moment pikërisht lëvizja e madhrave dhe eksporteve të produkteve bujqësore drejt Evropës. Zoti Ministër, pavarësisht masave të ndërmarra, ne kemi parë edhe në vendet e tjera të prekura tani nga COVID-19 që vështirësi ka pasur. Keni ju si Ministri një vlerësim para prak të dëmeve të pritshme që mund të ketë sektori i bujqësisë në këtë situatë? Ka disa probleme, sigurisht, sepse ka rënë, pa diskutim që ka rënë kërkesa, ka një ofertë më të madhe, sepse oferta vjen normalisht si pas një trendi që ne e prisnim një situatë normale. Tani ka rënë disi oferta me mbylljen e restoranteve, me mbylljen e turizmit, hoteleve, e kështu me radhë. Jo vetëm Shqipëri, po edhe aty ku ne eksportojmë produkte, kështu që ka një pritshmëri, do thoja, deri tani, sepse deri tani kemi lexuar vetëm në produkte të veçanta siç është kastraveci dhe një kategori kastraveci, kastraveci me gjëmba që quhet i vogli, ai që shkon për eksport, por që nuk ka pasur shumë thithje këto kohë. Pra ka disa produkte të serës që janë shoqëruar me probleme përse përket shqitjeve, por në përgjithësi unë mendoj që deri tani trendi është shumë i mirë dhe mundet ndoshta në një tarme duke marrë parasysh që asnjë nuk e di se kur do mbarojë kjo histori, pra askush nuk thot sot që ne do fillojmë një situatë normale pas X apo Y ditësh. Jo në Shqipëri, po se to do të as në botë këtë gjë. Kështu që për një rrjedhje logjike, duke parë statistikat edhe duke dëgjuar specialistët e fushës në lidhje me fluksin e përhapjes së COVID-19-s, unë mendoj që për një logjik normale të trendit pra të shpërndarjes së COVID-19-s, ne nuk do na sjellë probleme të mëdha në sektor, sepse do kemi në një kohë të afërt sigurisht edhe zhbllokimin edhe qoftë pjesës çeljes së gjithë aktiviteteve të bar restoranteve apo dhe fillimit të qarkullimit të turistave në Shqipëri. Kështu që mendoj që me një trend logjik, por thash nuk mund ta parashikojmë, por me një trend logjik mendojmë që ne nuk do kemi pasoja shumë të mëdha për sa i përket produkteve bujqësore. Kemi një problem me sektorin e peshkimit, sepse është më specifik,
Sigurisht që pjesa produktet peshkore shkojnë më shumë në destinacion të restoranteve dhe i shërbejnë turizmit, duke qenë se këta mbyllur, kjo është shoqëruar me një rënje pa diskutim të kërkesës për këtë produkt dhe si rjedhoi edhe e mbylljes po themi të anijeve duke mos dalë për peshkim pasi nuk i shitet malli, nuk ka qarkullim të produkteve, kështu që ka një problem me sektorin e peshkimit dhe ne do mendojmë pa diskutim për disa instrumenta nga ato që janë përdorur edhe për sektorët të tjerë të ekonomisë që janë goditur më drejt për drejt nga COVID-19, nga masat e marrë për shkak të COVID-19, do mendojmë edhe për këtë sektor. Por e rëndësishme është që ajo që është më delikat, pra ajo pjesë e sektorit që është më delikat, pra që është sektori i prodhimeve bujqësore që lidhen me fruta perimet, ky sektor nuk është cënuar. Sikundër nuk është cënuar as pjesa e sektorit të produkteve të qumshit apo nën produkteve të qumshit. Pasi produktet e qumshit edhe nën produktet e qumshit kanë më shumë destinacion tregun e brendshëm se sa eksportet. E qartë, por ky është një skenar optimist referuar asaj që sapo that. Nga ana tjetër, e konsideruat edhe faktin që ende nuk e dim se sa do zgjas kjo pandemi. E në këtë rast, a ka qeveria një paketë specifike për bujqësinë? Marr parasysh faktin tu që ditën e dieshme kryeministri ju referua edhe një pakete që po punohet në lidhje me turizmin. Ne, po pra, ju thash, deri tani me trend normal, sigurisht që në sektor nuk presin goditje të mëdha, por ne sigurisht kemi përgatitur skenaret edhe më të këqija dhe pa diskutim edhe çfarë instrumentash do na duhet të përdorim, por gjithmonë duke pritur kohën edhe duke pa realitetin se si do shkojë kjo situatë. Pa diskutim që ne jemi duke u marrë me skenaret edhe më të këqija të mundshme në lidhje me këtë situatë. Ndërkohë, zoti Çuçi, edhe këtu në A2 kanë ardhur shqetësime se po tregtohen disa produkte të skaduara. Sa grupe keni ju në inspektim në terren nga AKU dhe çfarë masash e penalitetesh mund themi që janë ndërmarrë apo pritet të ndërmerren në lidhje me këtë faktor? Me AKU-ja është në punë, sigurisht që ka është reduktuar pak, sidomos në periudhën e kulmit të masave shkëmbuse në lidhje me përhapjen e virusit, por AKU-ja është çdo ditë në punë me një plan të qartë kontrollesh dhe sigurisht që ka qenë prezente për të kontrolluar në këtë situatë dhe për të garantuar sigurinë ushqimore për njerëzit dhe madje jemi shoqëruar edhe me gjoba të shumta dhe gjatë kësaj periudhe përsa i përket këtyre rasteve që kemi evidentuar si raste që janë në shkelje me ligjin edhe që kryesisht lidhen me edhe me skadencat apo me probleme tjera që mund të kenë operatorët ushqimor, biznesi ushqimor. Kështu që ju them që AKU-ja është plotësisht në detyrë. Përveç kësaj, AKU-ja në bashkëpunim me detyrinë e tatimeve edhe me policinë e shtetit ka krijuar një grup ekipe që merren vetëm me çështjen e abuzimit me çmimet nga ana e tregtarëve në kur produkti del në treg për tu shitur. Besoj se deri diku ja kemi arritur që ta mbajmë në kontroll pjesën e çmimit, pavarësisht se kemi pasur momente dhe tentativa dhe gjithmonë këto tentativa janë vetëm në Shqipëri, janë kudo ku kemi situata të tilla, por besoj se ne kemi arritur ta menaxhojmë edhe këtë aspekt. Problemi ministër, po, diskutohet, por të paktën ne kemi marrë masat që ti paraprim këtyre gjërave. Zoti ministër, çfarë po ndodh ndërkohë me planin e subvencioneve dhe paralelisht me programin i PART? Si po ecën procesi? Për të dy skemat, pra dhe skema kombëtare e kemi pezulluar për momentin sepse ne ishim gati për ta çelur skemën, por siç dihet skema në momentin e çeljes shoqërohet me një tur diskutimesh me fermerët në bazë për të shpjeguar skemën, kështu që për këtë shkak, duke qenë se ne nuk mund të organizojmë takime me fermerët për të shpjeguar skemën, gjë shumë e domosdoshme që ata ta kuptojnë.
ne e kemi pezulluar dhe do e hapim më një herë mbasi të kaloj kjo fazë, është gati për tu hapur. Për sa i përket i partit, ne kemi përfunduar përpara fillimit të kësaj historie fazën e dytë të çeljes për kërkesa për investime në sektor, dhe tani jemi në fazën e rishikimit dhe përpunimit të dokumentacionit. Kjo nuk na pengon që me një staf prapë disi të reduktuar ne të vazhdojmë punën duke parë propozimet që kanë ardhur për thirrjen e dytë. Nga ana tjetër, për thirrjen e parë jemi në procesin e verifikimit të propozimeve fituese të thirrjes parë dhe të verifikimit të kontratave të lidhura si pasojë e thirrjes së parë, dhe për këtë gjë kemi krijuar korridor të gjelbër për inspektorët që bëjnë verifikime të terren në mënyrë që mos ta cënojmë investimin që fermerët apo investitorët në sektorin e bujqësisë po bëjnë për shkak të situatës, sepse lidhet pasaj me zinxhirin e plot të prodhimit dhe gjithë biznes planin që kanë bërë ata ku kanë përfituar dhe kanë ardhur për kërkuar, kanë përfituar edhe ndihmën tonë nëpërmjet skemave të IPAR-it. Kështu që besoj se edhe në këtë pikë nuk do të asnjë probleme të mëdha. Sigurisht ka çekulibrime, se është krejt normale në këtë situatë, të gjithë kemi çekulibrime, edhe në familje kemi çekulibrime, por jemi munduar që mos na kthehen në probleme të pasgjithshme në të ardhmen. Zotë Ministër, faleminderit që ishit me ne në këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe informacionet që na përcollët gjithmonë në lidhje me sektorin e bujqësisë. Faleminderit ju. Ishte Bledi Çuçi, Ministër për Bujqësinë dhe Zhvillimin Rural.